Të ndëruar koleg, të ndëruar shqiptar, vërtet nuk është fusha ime në lidhje me buxhetin, unë nuk jam ekonomist, por njoh realitetin. Njoh realitetin, ndryshe është realiteti atje ku ne jetojmë për ditëshmërinë dhe ndryshe është ajo çfarë kërkojnë të na servirin. Po me këtë buxhet. Ky buxhet i ngjan atit gjelit detit i cili rri fryr gjatë gjithë kohës, por njerëzit nuk do ta hanë as të fundviti. Ky është një buxhet i fryr i cili nuk do ta kaloj, por si jetë gjatësia e gjelit detit që nuk e kalon vitin e ri, sepse është një demagogji boshe. Ky buxhet vitin që vjen do ta lëj zi edhe më zi Shqipërinë. Është e vërtet që këtu flitet për shumë gjëra, por është e vërtet fakti që të gjithë njerëzit atje poshtë janë më të varfëruar. E vërtet është që viti që vjen do të jetë vit i zi nga ana financiare për familjen shqiptare. Ju po i varfëroni për ditë më shumë, ju i doni kaq shumë të varfrit, aq sa çdo ditë po të pushtetit tuaj po e përdorni për të shtuar ata. Keni kuptuar si të parët tuaj, se si në shtrohen masat, duke i varfëruar dhe lozur me bukën e gojës së tyre, ose duke i ngushtuar lakun, duke i shuar shpresën, duke i përzën jashtë Shqipërisë. Sepse ju ja keni frikën parullës që dini mirë, nëse populli mëson shumë gjëra, do të filloj të bëj pyetje, që do të pasoj me rebelim. Ndaj, sot, Shqipëria ndodhet në ditën e saj më të keqe më të varfër. Familjet shqiptare ndodhen në ditën e tyre më të zezë ekonomike, që nuk do të mundsojnë do të shtrojnë darkën e vitit ri. Familjet shqiptare nuk përshërbetosin do të baklavat se kanë frikë se fëmijët e tyre i mbarojnë përpara se të vijë dita e vitit ri. Na kujtohet ata kohë kur mbanim mollët poshtë divanit, merrnim aroma dhe nuk e hanim dot se prisnim ditën e vitit ri. Kjo po ndodh me familjet shqiptare. Shikoni se si çfarë po ndodh në gjykatat e Shqipërisë, divorce. Divorce pa fund për shkak të vështirësisë ekonomike, financiare të familjeve shqiptare. Shikoni çfarë po ndodh me krimi brenda familjes. Pasoja kryesor është mungesa e financimit, pra e financës brenda familjes shqiptare. Ky është shkaku kryesor që bëhen të gjitha, si divorcet ashtu dhe krimet brenda familjeve. Ju keni zhdukur shtresën e mesme, se keni pas frikë nga ajo, sepse gjithmonë shtresa e mesme ka qenë ndjeshme ndaj demagogjive të cilët do krah politik, sepse ajo shtresë e mesme ka dënuar gjatë gjithë kohë politikën shqiptare, ju shtresën e mesme të gjitha ata persona që janë zotë, keni përzën jashtë Shqipërisë. Këtë dini ta bëni të mirë dhe do vazhdoni ta bëni mirë edhe me këtë buxhet. Sepse pensionistët me këtë buxhet do të vazhdojnë të han lotët e tyre, do vazhdojnë të lozin domino, sepse keni marrë dignitetin duke mos pasur kurajo të dalin pazar. Sot gjen njerëz rrugës kur i fton për kafe, kanë frikë të vinë dhe thonë jo se sa po e piva se ashtu kam një punë. Njerëz të papunë që thonë kam një punë. Ja, ky është realiteti shqiptar. Për të kaluar te shëndetësia, kemi bërë spitale. Çfarë spitale janë bërë? Ku është ai spitali Lushnjës i famshëm? Me 200.000 banorë, që ilaçet duhet i blesh tek farmacia për jashtë, ky skandal, sepse të gjithë recetat, po të shikosh njerëz që shtrohen, vjen, kanë kushtuar jashtëzakonisht, njerëzit kanë marrë kredi për të kuruar nga Covidi. Dhe ju sot, a keni rimborsuar ata që nuk janë shtruar në për spitale, ata që kanë marrë trajnim shëndetson shtëpi, jo, asë një monedhë nuk i keni dhenë. Ja, pra kjo është një fasadë. Shkoni në farmaci, pyetni sa është një kurim ditor për smundje Covidit. Vini këtu dhe shihni se keni bërë fenomen. Ju as keni bërë asgjë. Vetëm po shkatërroni ditë ditës këtë vend. Të gjithat janë në spital, nuk vend dot ose vend shtrohen marrin një mjekim vetëm për infermierin se mjekimin e marrin me vetë kur e çojnë në spital. Kjo ndodh sot. Se ka një mbi një vit urgjencat që janë hequr pllaka dhe pllakat s'po mbyllim dhe s'po mbyllim dot perde dhe penxheret. Kalojmë të arsimi që ju po e bëni shëmbullor. Vetëm Shqipërin ndodh që kosto për ndërtimin ose për ristrukturim në shkollave kalon kosto për ndërtimin. Shkoni hapni gjithë tendrat e shkollave në Lushnje. Se do ta merrni vesh se sa është kosto i ndërtimit të gjithë shkollave në Lushnje. Turp, 750 nxënës në shkollë me 3 banjo. Skandal, banjo pa dyer. Nuk ka regjistra.
mbaroi viti, mbaroi semestri. Ça flisni ju për arsimin? Hajde shikoni atje se ki për fat mirë e njeh mirë. Në Elbasan po mbyllen, e ka thënë profesor, po mbyllen lëndët. Një dizinteresim jashtëzakonisht i madh. Të mësuesia po shkojnë njerëz që nuk kanë mesatar. Është turp kur po shkon. Fëmijët që dridhen ftohtit, ju thoni masa Covidit, dridhen ftohtit gjatë mësimit. Skandal, asnjë lloj mase nuk ka në asnjë shkollë të Shqipërisë. Të paktën lush një herë me prof të fort nuk ka asnjë mas. Kalojmë te bujqësia, ju po thoni bujqësia, nuk është turp. Prapu mblodhët, i gënyhet, erdhën protesta, bën 1, 2, 5, e shumë protesta. Sot fermerët janë në ditën më të zezë. Pa 2 ditësh prapi mblodhët, se gjoja do ta diskutojmë, edhe prap ditët e njëta shive 3.2 milion euro. Bësh turp, skandal. Ç'është kjo 3.2 milion euro për bujqësinë? Cila nga ato 6 pika të ngritur nga fermerët ju trajtuat në zgjidhjet? Asnjë. Për faqen tuaj të zezë. Çfarë do 3.2 milion euro për bujqësinë shqiptare kur gjithë kur tu të ardha për bujqësinë e 20% e buxhetit shtetit dhe nga ana tjetër ju nuk jepni asnjë %. Është skandal. Për çfarë po bëni me bujqësinë? Shifni ju vetëm ato lek mund të jepni vetëm nga i suflaqet dhe i bidon ujë për të qarë mbi pashitshmërinë e produkteve të tyre kur të hedhin kanal. Ja vetëm kaq është ndihma që ju jepni për fermerët. Po si ju pretendoni se keni rritur? Çfarë keni rritur? Po e keni rritur çmimet. Jo 2 fishuar, po 3 fishuar. Nga 40 ca mijë lekë keni çuar uren me 100 mijë lekë. Është turp 100 mijë lekë vjetra. Po si do vëmë sot? Sa do vëmë kosto? Po ç'po shikojnë për televizion edhe për sigurinë ushqimore? Kafshë që të marrin ç'a të them? Stimulant. Ku jemi? Çfarë kontrolli po bëhet? Po në hapen po thërën përsëri kafshët poshtë urave. Ja pra kjo është ajo që i po ofroni ju shqiptarëve. Dhe ky është skandali më i madh. Çfarë i thatë fermerë para 2 ditësh? Që nuk ka zgjidhje, po te ky 3.2 miliard, atë që erdhët i thatë lushnjë, sepse s'keni guximin t'ia thoni atë gjatë. Kjo nuk është zgjidhje. Kjo është popullim dhe ju e dini mirë, sepse ne doni të lini vetëm pleqt që t'ju votojnë akoma të verbër sepse nuk e din që koha e partisë punës ka marrë fund. Kjo po ndodh. Të gjithë familjet tuaja, familjet tona po varfërohen. Dhe nëse vini po sot, pra bashkëqeverisjen. Që është kjo bashkëqeverisje? Jo, ju i vodat votat, ju i bët presion njerëzve, ju i hoqet nga puna, ju i bët shesht e mundën me banda me gjithë tjerë, ju hodet lekt inceneratorve, lekt e gjithë drogës, i përdojt gjitha bandat e tuaj për të qeverisur ju, me pafytyrstyn tuaj të qeverisni ju. Provojni dhe bëni. Nuk ka bashkëqeverisje. Është i ligji turpshëm që shkel gjithë parimet, që nga kushtetuta, nga norma bazë, nuk mundet ju për halët edhe atë të shfarë për degradoni këtë Shqipëri, të shkoni dhe të qajni të një zyrtare për të kontrolur probleme dhe sikletet juaj. Jo, nuk ka ligjë pas qeverisi, për turpin tuaj qeverisni. Dhe ka një gjenë, që ofse një lodhur me pushtetin, se keni bërë lekë shumë, andi nga zona i me thonë mosungopshi. Zgjidhni, jepni dorëheqjet, ikni se ka burra në këtë vend që e bëjnë. Por turp ta keni që na servisni këtë buxhet, ky nuk është buxhet, ky nuk është as gjeldeti, po as gjelfushe. Të gjithë njerëzit do mundohen me mirësinë e tyre, me shpirtin e tyre të mbajnë shpirtat ngrohtë me i batanie, se ju po i rrënoni. Faleminderit. Faleminderit zoti Koreshi, fjala është për zotin Shej.